Kena ardhë në aeroportin e Prishtinës për shkak se jena në vera dhe zakonisht verës vijmë bashkatdhetar prej veneve ndryshme. Po një send që është pak interesant, ose jo, po të paktën mu më ka dok interesant, është se krejt këtu që vinë në Kosovë, në aeroportin e Prishtinës del mi prit dikush. Nuk e di a është e njëjti sen edhe në vendet të tjera të botës, a dalin gjithka mi prit, a dalin veç na. Pse dalin mi prit, a janë biletat e shtrejta, qysh kanë kalu, qëta shkra me të ntu mi marrë do përgjigje qytetarëve dhe me këqyrë se a janë të ardhë ajo, se që kjo verë, hale pak e zbet po duket. Kështu që hajde i ndjekim që po na thujnë. Përshëndetje, pej ka po vjen? Prej Suedie. Prej Suedie. Po. A ki me nejt hiq? Një, 2 javë, po. 2 javë mirë pas ke marrë. Po. Qysh kalove për rrugë? Mirë, mirë, pa ngusht, po mirë. Gësht, pse ngusht? E, vete agjencion. Plot ke, a? Plot. A po më tregon a ka dalë me të marrë dikush? Po, ka dalë Bobi, vllave edhe në gjallë miqës Bobit. A dalin zakonisht mi u marrë qështu? Gjithë. Gjithë. Ty të ka ra me udhëtu na për Suedina, për botë, nështë. A dalin edhe në vendet e tjera mi marrë njerëz, qështu a veç të na ndodhë? Ja, dalin, besoj që dalin. Po thu, beson që dalin, Po. a? A i ke po ti? I kom pa, se kom udhëtu tjera vane, e kom pa. Edhe një pyetje tjetër. A janë shtrejt biletat? Sa ke pagu ti? A më nish më kallëzu? Kom pagu 210 euro. Se pas Ish një drejtim. Një drejtim. Një drejtim, po. A ta mërmeja që është shtrejt? Po, pak shtrejto, po Jeni mësu me këtë çmim? Jena mësu, po. Edhe sa ke me nejt, të 2 javë, tho, Ja, 2 javë, a je po. konë ma frek, a vjen çdo vjet? Çdo vjet, po. Çdo Çdo vjet. verë, dimrit ka njerë. Dimrit ka njerë, ti Po. mire pas, s'ko Ja, kështë po, që s'vjen. ja. Kalofsh mire, Gjithashtu, pushime sa faleminderit. më të mira. Faleminderit. A më erdhe? Shumë mirë. E pas ke mush kufera plot, sa ki me nejt? Ka me nejt 35 ditë. 35 dit. A pas ke zgaq të, a gjithë rënë që të Gjithë rri, vi ka dy herë në vjetë. A dy herë në vjet, a ka dalë me të pritë së dikush? Vlazni jam kanë orë dytë. Vllau, a? Pej Kanadës edhe unë jam. Edhe ky pi kanë. Edhe ky pe a dytë në Kanadin e, a? Janë në Suedi jam. Pse dole me prit? Qysh mos me prit se ku po vllavit. Që sa se ki po? Po që se që një vjet. Që një vjet. A dalin edhe në Kanadë ose në Evropë mi prit, që shto a kjo ndodh veç te ne? Normal, edhe në Kanadë edhe në Suedi dalim me prit, kur të vjen familja, këtë dalim me presën. Po thu kej dalin. a? Normal, këtë. është gëzim i madh që kur vjen. A ju ke pruna i sen? Po normal si pa, qysh që bi. Do të me pru diçka na. Çka ju ke pru? Po sa është interesant me treguve, se diçka e kom pru, e tulla, e tesha, e. A, ani shumë mirë. Kalofshi mirë, e. Kalofshi mirë, e. Po, shumë faleminderit. Inshallah i kaloni pushimet sa më të mira. Sot kejt për Suedijës. E, po sot qështu është. Qysh keni kalu? Shumë mirë. Ky ka dalë me ju prit, a? Po. Kush është? Unë jam Kojshi. kujshi i saj në, aja është motra ime, Okej. edhe unë jetoj në Suedi atje. Edhe ti jeton në Suedi, po, jam kejt po, me. Suedia. A qatë shumë ka shqiptarë në Suedia? Ka shqiptar, plot, sa dush. Që sa kjo orë ti? Unë jam marrë si një 2 javë, Dy, a ke me nejt? edhe një 10 ditë. Edhe Boll pas ke marrë. 3 javë, Po, sa dush. sa dush, ma Qysh je po. tu kalu në Kosovë, a je tu Mirë. knaq? Po, shumë mirë është, në Kosovë shumë është mirë. Apo ka diçka që po të nervozon? Po, këtu në Kosovë me në nervozuën, nuk ka që në nervozon, po pak komunikacioni është pak i shumë i ngarkum, parkingi nuk ka as sa duhet në Kosovë. Këto pak na bëjnë pak shqetësuar atë. Çto me familjar apo delni apo kaloni mira, apo ju dale. pritin mira? Po, në përgjithësi gjithkund, kush kur shkojmë në presin mirë në tëna. Biletat apo i paguni shtrejt? Cilët bilet? Biletat e aeroplanit. Po mvaresh, në sezoni veror është shtrejt biletat. Po pak ma vonë lirohen biletat. A ja vlen me orë me aeroplan? Po ja vlen. Ja vlen me ardhë. Nuk janë qa shtrejt sa më s'mi jam lejt, a? Ja, nuk jam. Faleminderit shumë, e kalofshi mirë. Faleminderit, gjithashtu. Sot po më duket ku ka dita e Suedis, ose na kena mrri bashkë kur ka ateru aeroplani prej Suedis, po mënona, po kam qef me gjetë dikën që nuk ka ardhë me prit kërkush. Që kjo është sfida sot e jem edhe e fisit me gjetë dikën që ka me shku vetë në shtëpi. Të këshyre ma po mujna me gjetë na i kanë ajo. Po ma të ri din ma mirë me Po jo, a, a ke po që thojnë të moçmit din, të moçmit du të mi ngu. Me pas ditë në ma mirë se ju ishëm ko ma, ma të lirë ma moti. Ja, be boll mirë jena. E pas ke, e pas ke mush këtë. Po, deri- Sa ki me nejt? Ko me nejt nja 4 javë. 4 javë. A, pas, pas ke marrë pushim mirë si Po mirë. Me kënë ke ardhë? Me shoqen. Me shoqen. Po. A ka dalë mi u prit dikush? Po. Kush ka dalë mi u prit? Ka dalë me na prit një mik. Një mik, e kam qëtu në sot me vetën një farë sfide me gjetë dikën që s'ka dalë me prit kërkush. Ashtu. A ta merr meja që muj me gjetë dikën? E pamundshme E është. pamundshme, E a? Po pamundshme. thu kejt dalin. Kejt dalin. E prej kajt ke ardhë ti? Unë kom ardhë prej Suedijës. Edhe ti prej Suedisë. Po. A dalin edhe na për botë mi prit njerëz që shtë familjarët, a kjo ndodh ma shumë të Kosovë? Ma shumë në Kosovë. Po thu ma Na, shumë. na jem ma tet njëri për tjetrin. Ma tetë. Ma tet. Faleminderit, e kalofsh mirë, Edhe ju faleminderit. katër javë i kalofsh, inshallah nuk shkoj shpejt. Ja, kanë me kalu ato katër javë. Po thu se kanë qara, a? Kaloni mirë, Hajde faleminderit. për të mirë. Përshëndetje, qysh jeni a jeni mirë? A mund më rretët mirë? Po, po, mirë, mirë, faleminderit. Qysh kalut për rrugë? Mirë shumë. Prej kajt, mos më thuj që edhe ti prej Suedisë. Po. Sa, Prej sa Suedisë, ateroj po. aeroplani, a? Besa ateroj. A ki me nejt hiq? Ko me nejt 4 javë. Katër javë. Po. Ju të Suedisë ka katër javë, kejti pas një sot. A qashtu, qashtu kena, qysh na japin atje. Vallai na mirë do të pja u marr. jep kam pushimin. Mirë pja u se dikon Dikun ka 4 javë, 5 javë, qysh. ta- Kush i ka pesë javë? Po i kanë e, kush don. Po, a? Kush don. Ka po. edhe pesë javë. Po, ka edhe E pas ke pas ke ngarku mirë. Po. A i Po, ki qysh. kejt për veti qëto a? Ma la shumicën për veti. Shumicën për veti, 70%. 70%. Po. Me kënë ke ardhë sot? Ka marrë me gruan sot, e, vajza më ka ardhur përpara me dhomër. Kanë ardhur para Këta kanë dalë me ju prit, a? Po, kanë dalë me na Sot prit. do ne kum dalë me kësyr, a, a është dikush që ka ardhë e s'ka dalë me prit kërkush? Po, a? A, a, a ta merr meja që dikon s'ka dalë me prit kërkush? Nuk e di. Problem, po thu kejt dalin me prit. Bes, besoj që krejt. E, apo më kallëzon, a po jam bileta të shtrejt më udhëtu? Pa i, po, nuk janë edhe lirë. Në sezona kur po është... Sa, sa e ke pagu ti sot? Po ne kum pagu 500 euro. Për një njeri, Me, për një njeri, me shku me të ardhun. me shku me to. Po, 1000 euro me gjithë grue, me shku me ardhun. Ku- e, Do më thonë e kënë zero dhe të Po, kthimit, po. 1000 euro rruga, Qashtu është. Dy bileta. Boll Por neve shtrajt, valla. Shtrajt pak, po çka me bo? Po Malli thu për ja atë vlen, dheun, malli ja për vlen. atë dheun. A ju ke Por- pru naj sen këtyne? Pa i po, diçka, diçka. Diçka, diçka. Po, diçka, A ki kallabllak shumë? Pa i po, kam në vllazën e motra. A, po diçka me, me ul pak. Pa i, dhe dikun. Faleminderit shumë, Me nder kalushi shumë. mirë. Faleminderit shumë edhe për juve. Tonë, Hajde. çdo të mirë, kalushi mirë. Pse po keshni? Qysh jeni a jeni mirë? A keni mrri mirë? Mirë super. Të lanë dostat vetë lanë. A i ki dosta, i ki shok? Jo, vlla jam djalë hallës. Vllau të la vetë, a të lanë lëllë. Lanë. Hajde mëro vllau, hajde mëre këtu. A mos je marrë, oj. Hajde, hajde. Dur. Ha, hajde, hajde. Qysh keni kalu rrugës, mirë? Mirë, super. Prej kajt ke ardhë? Prej Suedisë. Prej Suedisë. Po. Sot Suedia e kishim pushtu aeroportin e Prishtinës. Yes. E, sa ke më nejt? E, 2-3 javë. 2-3 javë. A ke caktu sakta hala? Jo hala sa mos. A qysh, po do me thonë që të rrihet, rrën 3, që s'të rrihet 2 edhe kthehesh. Që më rrihet, na një javë a dy. E, kejt që të tesha i ke marrë për vete, a? Jo, tash shkoj ja me datë, sa e datë, ty dhe. A ka dalë mi u prit në i kush? Jo, Juve s'ka dalë mi u prit. ke kurse në që në ardhë. Kërkuj se den. Do me thonë, unë sot kum dalë me këqyr, a pe gjejna një njeri që ka ardhë edhe s'ka dalë me prit kërkush, edhe me në zit gjetë aty. Faleminderit. E pse se den kërkush? Se kena me bë surprise. Këna kena mi abu surprizë? Familjes. Familjes. Që sa si një konë? Që një vjetë më duket. Që një vjetë. Po, E, një vjetë e dy. Kënë e kitë familjes të që kene mi abu befasi? Tash nona, babë, mi gjallarëve. Kejt familjes dhe më thonë. Ë, kush, a, a po prit naj reagim pi tyna? Ata mërmeja që ka, ka me kaj dikush, a ka me kesh, a ka me A me kesh përtite? po. Me kesh po. Po. Me kesh po. E me qysh, po. a e keni planifiku veç mi u hi në shtëpi, a qysh e keni planifiku? Veç kena me ishpe. Ma në fund, i gjetëm, i gjetëm personat që kanë ardhë pa dalë me i marrë kërkush, po këta e, nuk është arsyeja që s'kan dalë ose s'kan mujt, po këta nuk, ja, nuk ju kanë kallëzu se kanë me u bu befasi, kështu që inshallah i bëjnë muni sa ma mirë se që një vjetë s'janë konë. Jena me Hullkun e Kosovës, a? Përshëndetje, po. Po, po na ik tash, a? A, kësmet, po hecëm në tonë. Sa ke nejt? Valla në kuadrat i këtë mendaj që një muj e një javë a dy që. Krejt, krejt qëto tesha i ke pas. Krejt, të... Krejt me ty edhe? Po, krejt. Shumë pas ke pas. Po, po që. A e theve rekordin, a? Po. Tash, kësmet jena vetëm tuke prit me ardhë konfirmimi edhe të ditë. Edhe normale që kry gjithçka. Sa, sa kilograme pote? 1531 kg. Edhe po bosh i pari, a? Do me thonë me këtë sen, bona i pari, shqiptari i parë në botë, ma i forti në botë për një disiplinë që e mbon peshën në matron në pjesën e përparme të trupit. Edhe i arriti qëllimit, a ki naj sen tjetër? Po qëllimi, po me thonë që është veç fillimi, këtë besoj që kena me pas edhe sfida tjera, i kena edhe sfida tjera në menje, e kësmet inshallah nafta do zoti edhe Unë sot kum dalë në aeroport me këqyrë se a pe gjena një njeri që nuk ka dalë me prit dikush. Eh. Ty a t'ka, a t'ka pru dikush, a ka ardhë me të përcjell dikush? Po që që kë? Po, po, vllau ardhë ka prit. A, a vinë gjithë me të prit? Po, po, s'kanë qare. S'kanë qare, Po, pse s'kanë qare? Pse si i bëj të lashe, kur shkoj? Po thu, kejt në havo. I rrotulloj. Kejt kerret jau prishi. Faleminderit shumë e udhëtim sa më të mirë. Shumë faleminderit edhe për juve. Edhe të presim me naj rekord tjetër. Kysmet inshallah herën tjetër besoj. Edhe një pyetje. A ta merr menja që mund mi çu qëta kufera kejt? Po bre kështu i ka po ky vëlla më tha ja merre merre se po kejt kejt me dorë dash mi kap. Kejt i kap a? Po kom veç të lidh pak si ma mirë që mos me ra. S'e kam problem. Në havo. E çaj pa. Hajde kalofshim. Hajde faleminderit. Okej. E patëm Hullkën e Kosovës pak para një jave ose dy e kena pas në emision. Aty pretendojke me thy rekordin e tash ta thej, po veç kshyrnja shpinën, kshyrja shpinën, Fisi na i kallzon pak shpinën, domethon me valak, a din, këtë në plazh duhet me valak me ly, po e ka thy rekordin, e tash e presim edhe naj rekord tjetër, ka me na shku për Zvicër, edhe me majt renin dhe qetësinë atje. Prej ka kjo? Prej Düsseldorfit. Prej Düsseldorf. A mundesh me më kallzu qysh ke kalu sot? Fort mirë. Fort mirë. Fort rregull. A sa ki me najtë në Kosovë? 4 ditë. Veç 4 ditë, a? Po. Pak dhe pas ke me najtë? Pak, po, kom një rast ashtu, se soj rast. Një rast. A kem bileta të shtrejta? Po, kom pagu 600 euro biletën. Veç një drejtim? Jo, dy drejtime. Dy drejtime. Po. A mendon që është shtrejt që ky çmim? Mendoj që është shtrejt shumë. E pse, pse është ton ky çmim me ardhë prej Düsseldorfit? Po e tash nuk e di unë pse, për çfarë arsye ata rezervbiroti kanë pak ma, ma ndryshe kanë po e. Rezervbiroti kanë çmimet e tyre. A, a ka dalë me të prit ndokush? Po ka dalë, dalë djel, djel i vllai del. A, a dalin zakonisht me prit? Zakonisht dalin me na prit. E pse ka met që kjo te na mi prit qështu? Me na prit, pse dashnia është kësisoj, vllavi, djali vllavit, motra kështu. Ty të ka ra me udhëtu edhe për Düsseldorf? Po shpesh, po që 25 vite. Atje në Düsseldorf ose në Gjermani kudo, a po, dalin mi prit? Dalin patjetër. Edhe atje dalin fëmija, po dalin fëmija, del djali, del shoki, del miku. Edhe atje edhe tuj dalin mi prit, a? Patjetër. Edhe shok dalin. Do me thonë që kjo nuk është veç te na. Nuk, nuk është veç te na. Faleminderit shumë. Me mirë kofsh, kaloni mirë, faleminderit.